24 orët e fundit janë shtuar 24 persona të prekur me COVID-19 në vendin tonë, duke çuar në 518 numrin e të prekurve në total. Mes testimeve kanë qenë edhe 53 personel shëndetësor dhe prej tyre 6 kanë rezultuar pozitiv. Ditën e djeshme janë testuar 269 persona, prej të cilve 53 kanë qenë personel shëndetësor. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar me COVID-19 24 raste. Deri në këto momente janë testuar 4827 persona dhe prej tyre janë konfirmuar me COVID-19 518 raste. Mëngjesin e sotëm ka ndurruar jetë një pacienti 64 vjeçare nga Tirana, intubuar prej më shumë se 2 javësh. E shtruar në spitalin Shef Qendroshi, gjendja shëndetësore e saj është përkeqësuar dhe ka bërë arrest kardiorespirator. 64 vjeçaria vuante edhe nga disa sëmundje bashkëshoqëruese dhe ka shënuar kështu viktimën e 26 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit, 26 pacientë të tjerë janë shtuar listës e të shëruarve, duke e çuar numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 277. Sërish, numri i të shëruarve është më i lartë se numri i personave që janë aktualisht pozitiv. Në dy spitalet COVID po marrin shërbim 43 pacientë. Në spitalin infektiv janë shtruar 34 persona, 5 prej të cilve janë në terapi intensive. Në spitalin Shef Qendroqi janë të shtruar 9 pacient, ku 5 prej tyre janë në terapi intensive dhe 3 prej tyre janë të intubuar. Harta të prekurve nga COVID-19 shtrihet në Mallakastër dhe zgjerohet në Tiranë, Kukës, Fier, Kavaj, Shkodër dhe Korçë. 12 nga Shkodra, 3 nga Tirana, 3 raste nga Kuksi, 3 nga Fieri, 1 rast nga Korça, 1 rast nga Kavaja dhe 1 rast tjetër, i cili tashmë është në një bashki të re, është nga Mallakastra. Silva Bino, Institutit të Shëndetit Publik, u shpreh në deklaratën e sotme në Ministrinë e Shëndetësisë se në burgun e Reçit dhe në asnjë burg tjetër të Shqipërisë nuk ka asnjë të burgosur pozitiv me COVID-19.